Unë jëmë Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Lucerne, Zvicër dhe jafë mësim online në Matematikë. E kemë ditën e hanë 7 qëshorë 2021 dhe jemë të Shpërndarja normale. Shpërndarja normale. Ne kemë po nësi marim disa persona, si shambullë, edhe po thojmë, e marim 7 gjatësinë, 7 gjatësinë, dhe marëm 1000 persona, së shamë 1000, dhe nga gjitho personi matëm se sa i gjatë është. Tani, mesatare do jetë diku këto. Po thojmë, gjatësia e trupit 175. Pra afërsisht, plus minus. Dhe disa persona do jenë me të gjatë se 175 cm, disa do jenë me të shkurt. Dhe nëse i marrim vetëm 1000 persona, ne do të shohim se mesatarisht shumica do gjinde këtu, kjo 175. Ndërsa, disa do jenë këtu pak më të gjatë. Do të këtu, boshti y është gjatësia e trupit. Te x këtu është i. Do të këtu shumë. Këtu kemi gjatësia e trupit. Gjatësia e trupit. Ndërsa këtu poshta personi i. Dhe disa e kanë, do të thotë, trupin këtu me të shkurt. Por shumica do janë rreth 175 cm. Thojmë tani n këtu është 1000. Do të thotë kemi disa këtu me të shkurt, disa këtu me të gjatë. 2 metra kusur. Në atë disa këto. Në atë disa këto, pak me të shkurt në 160, 150. A dhe thëtë kështë është natyra, dhe shojmë se tani, do thëtë kem një lëj shpërndarje. Ne e kemi pa nëse në rast të tile kalkulojmë variancën. Dhe thot, të gjithë këto persone ka një distancë nga mesatarja. Dhe nëse fusim atë në katërore, e kemi këtu një sipërfaqe barazi me variancën. Këtu tani kemi, thot, varianca ypsilon i bje në këtë rast. Në edhe kemë këtu variancat. Nëse nxjerrim do të thotë, këtu të gjitha kanë sipërfaqen, sipërfaqenve do të thotë. Po, pastaj, kur nxjerrim shumën e këtyre vlerave, e kemi një, do të thotë, kemi një katrore të cila i përmban të gjitha këto, dhe pastaj pistojmë për elementet, për 1000 elemente në këtë rast. Dhe në atë mënyrë na del një katrore. Këtu gabimisht nuk është kjo varianca x, por kjo është thjesht distanca e katrore. Do thotë distanca e 7 gjatësisë të këtij personi nga mesatarja në katrore. Pastaj kjo sipërfaqe këtu mesatare, kjo është varianca x. Nëse ne shkojmë dhe kalkulojmë këtu. Nëse ne shkojmë dhe kalkulojmë këtu në altësin apo gjëndësin, a deri këtu devijime standarde.
devijimi standard. Po japim notacionin DS. Apo S. Tani, nëse këthejmë të në skicën tonë, dhe e shkruajmë këtu, a do të thotë këtu kemi mesatarin x, këtu e kemi x plus s, dhe këtu e kemi x minus s, atëherë 68% të të gjitha vlerave gjenden këtu brenda kësaj vlera, ëh. Dhe kemi mësuar se nëse e marrim këtu x minus 2s, dhe këtu në pjesën sipër me x plus 2s, që këtu brenda, do të thotë brenda këtyre dy distancave, i gjejmë 95% të gjitha vlerave, dhe nëse shkojmë me x plus 3s dhe x minus 3s, 99% e kusur. Tani. Normalverteilung, shpërndarja normale. A, do të thotë, këtë 68% që, kjo vjen nga, dhe thot, ajo farë regla se të gjitha gjerat janë, apo shumica gjerave në natyrë, apo në shoqëri, janë të shpërndarë në mënyrë normale. Dhe thot, e kemi shumicën në mesa, mesatarën, dërsa një pjesë është i qik mbi mesatare, dhe një pjesë i qik nër mesatare, dhe një numri vogël, pasaj është në ato, dhe thot, në pjesë me të lartë nga mesatarja. Tani që ndodhë të? Ne tani rëdzojmë këtë skic, në këtë njërë, rëdzojmë në këtë njërë, edhe nga kjo skica, këtu, nga me këtë mesatare, nga kjo skica me këtë mesatare, në del, kjo skica këtu. Ja, apo. Se më duhet pastaj edhe një hap me ndërtu këtu. Nga kjo skica në del kjo këtu. Apo rëdzojmë në këtë njërë. Mirë, kur rëdzojmë në atë njërë, të thëtë kemi këtu in, këtu, x në këtu. Nga prashojmë këtu se shumica e pika këtu është rreth kësaj mesatarës tonë x. Dhe thë këtu e patëm shumicën, tani kemë shumicën këtu. Dhe tani ndodhen edhe dy hapa tjerë. Na thjesht e kemi rëdzu këtë farë këto aksat, ha? In, mund, si në mënyrën e djathë mund të vendosëm dhe në mënyrën këtu të majtë, ha? Në fakt, jo, na duhet me pasqyru. Gabimisht, sepse tani janë vlerat me të larta janë këtu, me të ulta këtu. Ne po i dojmë në tjetër nëmë. Do të thote pasqyrojmë. Në këtu tani ndodhë një, dhe të kemë këtu një pasqyre, dhe po e pasqyrojmë në këtë drejtim. Dhe të në këtë, dhe të kjo këtu, del në tjetër nënë. Dhe kemi x në këtu, duke shkuar në këtë drejtim, i në këtu, dhe tani kemi të gjitha vlerat në këtë mënyrë. Në regullë, dhe në hapin e fundit, të gjitha vlerat i qesim një me një, të thëta, i bjen me bo, me auf einander legen. I vendosim të gjitha këto vlera njëra mbi tjetërën, këtoni? Dhe thëta, të gjitha vlera këtu, ja, këtu së shemë, këtu kemi këtu tri vlera, këtë personi këtu është me, dhe thë, gjatë shtatësin, shtatë gjatësin e ka në 170, se shemë, dhe këtu kemi tri vlera,
katër vlera, një mbi, do të thënë një linje, ë, këtu kemi 170-in, edhe kemi këtu katër persona me 170. Këtu, ha, do të thotë këtu është një person, këtu është një person, këtu është një person. Ne janë do të thotë matëm si shembull, 1000 persona që kalojnë në një rrugë me 6 shtatësinte, ë, ky është personi 10 që ka kaluar këtu, ky është pastaj personi i 70 se ka kalu 200 dhe 350. Thjesht ja ky numër këtu i nuk është aq i rëndësishëm. Por na duhet të gjithë mi identifikuar me një numër identik. Të veçantë, ha? Dhe tani ç'a ndodh? Këtu katër vlera ne i vendosim një mbi një. Dhe kur i vendosim të gjitha vlera një mbi një, na rezulton kjo skicë. Kështu. Tani? Këtu katër vlera tani janë këtu të vendosura, këtu një mbi një, do të thotë njëra mbi tjetrën, ha? Dhe po ashtu procedojmë në krahun e djathtë. Kuptoni? Dhe tani, nëse e nxjerrim këtë skicën, ja kjo është Normalverteilung, një shpërndarje normale. Ëh. Në leksionin e ardhshëm, ëh, apo në leksionet e ardhshme gjatë kësaj jave do futem ne pak më thellë në shpërndarje normale, ëh. Sepse kjo ka një rëndësi shumë, do thotë, të veçantë për statistikën. Ana e të parën që mund të nxjerrim nga kjo është kjo informatë këtu. A në rast të shpërndarjeve normale, ëh, thirret këtu mesatarja my, është për shajm, mos u frigoni nga my. My është thjesht, si më thon, si më thon x mesatarja, ëh, është my. Shkruhet, kështu shkruhet. Dhe pastaj, ëh, kemi edhe këtu, si në këtë rast, ëh, tani duhet me pas kujdes. Persona me të gjatë, ku janë këta? Ja këtu. Këtu në këtë skicën e re janë në këtë pjesë. Dhe thot, ja e kemi këtu my plus s plus s devimi standard. Në këtë rast devimi standard notacioni është kë sigma apo jo, hm? Dhe këtu e kemi minus sigma. Edhjerë. Apo e shkruaj të gjera këtu në altë, sepse na që të kemi më shumë vend, do të thotë këtu në altë kemi my, këtu kemi my. My. Minus s, ha, kjo pjesë sa e poshtme, dhe këtu kemi, do të thotë my mesatarja. Jo s, por anë në një farë mënyre është barazë me my. Kjo x mesatarja dhe s është barazi me sigma. Dhe shumë të my minus sigma dhe këtu e kemi my plus sigma. A, dhe thot, dhe që dhe thot kjo? Kjo dhe thot se 68% të gjitha vlerave na janë brenda kësaj vlere. Brenda këtyre në dy, dhe thot, brenda këti intervalit, ha? Këti në dy barjere, apo intervalit, në shprejme në atë njërë. Tani nëse dim se sa është sigma, ha? Dhe të devimi jo në standard, nëse është, thojmë, 10 santin, hm? Pastaj ne mund të shprejme në këtë njërë, 68% të të gjitha personave, brenda një muaj që kanë kaluar aty, apo 68% të gjithë personave të një çka diun, ëh, të një fshati, apo 68% të gjitha personave të cilët jetojnë në një fshat janë, ëh, nga me gjatë shtatësi nga 165 e deri kë 185. Ëh.
Se shemë nëse ke një shqitore në atë fshat dhe shetë vesh mbathje, e din se shumica personave do janë mes tyre dy vlerave dhe e kryon një një e din, dhe thot, brenda ato rafta se thirë në tu, që shumicin e nëse shetë do një, që ka di, do një në majicë. Që do të thotë shumicën e vesh bathe të cilën mban aty brandën e shitore duhet me qenë me këtë do të thotë për persona me gjatë shtatësinë 175 derisa 1% që ju afrohet më shumë 165 dhe 1% e cili ju afrohet më shumë 185 nuk do e mban në shumicë 185 apo 165 po 175 në shumicë. Përsa e sa, duhet me qenë ajo farë ato relacionit, ajo është tjetër tim, a mund të kalkulojmë dhe atë, mendoj që mund dhe atë vlerë me nxjerrë nga shpërndarja normale, por, po filloj mirë thjesht, dhe thëtë, nga mënyra si i kemë prezentu deri tani këto informatat, shkum në këtë mënyrë këto, dhe dollim këto. E, kështu e gjeni zakonisht, dhe thëtë, këtë farë, shpërndarje normale, ëh. Ne këtu kemi my. Këtu kemi vlerat tona x dhe këtu kemi thjesht do të thot personat. Nëse flasim për gjatë shtatësinë e personave. Lartësia. Lartësia e personave. Mirë.